e pushke mua dhe oj pat dhon prevoj vodën qaj kapetan Selmoni. E pushke mua dhe i dha sërbis, e pushke mua dhe oj pat dhon prevoj vodën qaj kapetan Selmoni. O qaj kan kom se nisë to aga i vo të u kon, e se nisë to aga i vo të u kon të mili që i e u kon. A je que o zot një ka thon, unë u qova o Selman, e kam që gjina në prom, me të marë ku je kon, djallë që s'ke ardh. Me lëndë si po e këna i kongën, karanu mali për nonën, qysh ndra jetë e shkoja shpejt, duket kur me tas kom nejt, në shpite vjetër në katund, para syve ndel gjithë kund, trokas ndere zemra mdigjet, unë e tras, ajo s'përgjigjet. Lot për nonën s'mon pëjndali, mali sajron sa mali, zoti masa lot m'kan ra, banja lule na dy njo. Lot për nonën s'mon pëjndali, mali sajron sa mali, zoti masa lot m'kan ra, banja lule na dy njo. Ndeqen është shumë bukur, edhe knasim atë modhe se marë ndeqen nuk ka, sidomos kur ishe bjesht, kur shkën ato me i pa, knasim atë modhe s'ka, e veçanërisht me këndute to ku ushtën zani, e me pasë dhe dele si tash që pishohim, edhe muziken, që më pyte për muzik, e kom të rashëngu nga gjyshi, edhe tash vish po fillaj karrierën e ti që e ka pas. Unë e zgjohëm nga ora 6, për çka kom ju ndihmu prindve, ju ndihmoj. Dik të vikendi me babin në shumë vetë, edhe për këto javë prej tonë dërën premte në shkollë, edhe qështo, me muzikë, me angazhime, me videoklipe, tash që kanë medalë, punë bëllë ka. Unë e kur nuk i dalë zhonëri gjyshit, do me thonë vetëm në ato në vazhdoj, edhe mëse ka këndua i kom dëshirë me trashëgu muziken e ti, folklorin, a i nuk ka këndu popullore, po unë kom fillu edhe me popullore, po nuk është që i kënej dhe që nuk i kënej zhonëri tjera, se mirë është më mësu. Do me thonë në muzikë klasike, muzikë popullore thash, folklorike, po ma shumë flenë zemër folklorin.